Një vrasje e paralajmëruar mund të klasifikohet ajo e mbrëmjes së dieshme që tronditi zonën e Tiranës së Re. 26 vjeçari Jurgen Kurti është vrarë me armë zjarri dhe në trupin e tij janë konstatuar shumë plumba. Ai ishte një emër i njohur në vendin tonë, pasi ka qenë i dyshuar i dy vrasjeve në Tiranë dhe Durrës. I riu njihej edhe si menaxher i VIP-ave. Kurti u vra pranë banesës së tij dhe sapo ishte kthyer nga palestra. Deri tani policia nuk ka dhënë emrat të dyshuarve, por ka shoqëruar me 10 persona për t'u pyetur. Mësohet se policia ka sekuestruar kamerat e sigurisë së bizneseve pranë vendit të ngjarjes ku ekzekutuar Jurgen Kurti. 26 vjeçari u bë i njohur 3 vjet më parë kur në banesën e tij u vra jati pas një debati me të ëmën. Atë kohë përfol që Jurgeni ishte autor për krimin e mori përsipër daja i tij dhe ngjarja u mbyll. Po një vit më vonë, në 2017-ën, Jurgen Kurti ka qenë sërish i përfshirë në një sherrë në Durrës. Kurti, i vjeri i tij dhe i vëllai të vjerit kanë rrahur tregtarin Agim Arapia dhe këtij të fundit i pushoi zemra dhe ndroi jetë. Kurti shpëtoi sërish nga burgu pasi vdekjen e tregtarit e morën përsipër vjeri dhe i vëllai. Duke u nisur nga këtë ngjarje ku ka qenë i përfshirë i riu, policia për vrasjen e tij po e heton si hakmarrje.